Shëndetje të dashur miq. Sot do të gatuajmë byrek me presh. Për këtë gatim na duhet: kemi marr 600 gram presh, i kemi lar, i kemi grir dhe i kemi gati. Na duhet një gotë kos, një vez, një filxhan kafeje me vaj dhe një lug kafeje me krip me erza. Vazhdojmë nga puna. Si fillim, hedhim vaj në digan. Më pas shtojmë preshin. Dhe më pas e vëmë në gaz. E vendosim preshin në zjarr dhe e lëmë që të humbasi volumin. Vendosim kapakun dhe e lëmë për pak minuta. Ndërkohë në një tas qelqi, thyejmë vezën. Shtojmë erëzat dhe rajmë. Shtojmë edhe kosin. Dhe e kemi gati kur preshi të ketë zjerë, ne i hedhim këto. Sa preshi të bëhet gati, ne kemi marrë 500 gram miell. Do t'i hedhim pak vaj ulliri. Do t'i hedhim majat e gishtave me krip. Do t'i hedhim edhe pak uthull. I përzijim të gjitha bashk. Dhe me pak ujë të vakët, zëm brumin. Brumin pasi e ngjeshim për 3-4 minuta, e lëm të pushoj për 10 minuta. Preshi është zbutur, por nuk është bërë plotësisht. Do ta lëmë edhe pak. Preshi që mos na japi aromë në përshpi, i shtrydhim një limon. Brumi është gati. E hapim dhe e ndajmë në kuleç të vegjël. Do ta ndajmë në 12 kuleç. Brumin e kemi ndarë në 12 kuleç dhe tani fillojmë nga petët. Në petët i hap nga 2. Në një tepsi të lyer me vaj, vendosim petën. Kemi vendosur petën e parë, i hedhim pak vaj dhe vendosim petën e dytë.
është e psikatrore dhe unë ja hap pak petët kështu. Hedhim përsëri pak vaj. Dhe vazhdojmë me petët përsëri. Ndërkohë shikojmë dhe gjellën. Ndërkohë preshi është gati. Dhe i hedhim salcën e pregatitur. E trazojmë dhe e lëmë sa të marri pak valë dhe e largojmë nga zjarri. Gjella është gati, e fikim zjarin dhe e kemi gati për të hedhur byrekut. Dhe vazhdojmë me petat e tjera. Hedhim pak nisështë. Dhe tani shtojmë gjellën. Vazhdoj me petët e tjera. Hedhim dhe dy petat për si për gjellës. E spërkasim për sëri me vaj. Mos u duket se kam hedhur shumë vaj, po nuk kam hedhur. Merremi me dy petat e tjera. Vazhdoj me dy petët e tjera. Përsa jetën e topin. Dhe shtrojmë dhe petën tjetër. E presim. I shtrojmë pak vaj sipër. I shtojmë dhe disa pika ujë. Dhe direkt për në furrë. Në 200 gradë për 40 minuta. Byrekun e kemi hequr nga furri. E spërkasim me një gotë ujë të ftohtë. Sipër dhe e mbulojmë. Sa të ftohet. Byreku është gati. Ju bëftë mirë nëse e provoni dhe miru pafshim në një video tjetër.